Jo, na jera, vetëm na jera. Jo. Po je. Po po ti. Duhet ti. Jan të gjithë 100%. Shi e duan atë rë, si afrohen. Je për të ngrënë rë. Ti çik mis. Shiko. Shi si rrinë. E va mirë, në rregull. Ku çajla da? Ja. Ai ndunta. E. Ti ka bën vetë. Jo, jo. Shikoj, e, do të shikoj. Që arritë sa të rishë.